world is mine. Edhe ky fshati sotirës është shpërngulur. Edhe këto sotirës kanë ikur në gjinokaste. Edhe aty prap fshatit ja kanë vënë emrin sotira. Kemi qenë 85 familje. Gjithë e fshatit kanë lënë shtëpi shkretande. Me blegtori, me tokë, fshati me këto mire. Turistë tuaj kështu vinë zakonisht? Kanë ardhur dhe kanë fjetur aty të vëvara. Po këtu keni vetëm këtë hidro centrale që do ndërtohet, shpita që bëhet dhe rrugët. Vetëm hidro centrale do ndërtohet. Po? Bëhet dhe rrugët e rrugët.